farsan, det är glas och pest. Jag har pratat om kom i de här sån och har en källan Jim som har funnit. Kështu që jemi në qiket pozicion. Pozita e figurës në skenë, këtë kemi sjaru në herë në kalume, kurse tash kemi thonë që mja njës me bërë detyra konkrete sa i përket programit skesh, dhe më thonë programit skesh, mja njës me bërë detyra konkrete me kështë që shkushon puna, me zgjidhen e të kërë detyra. Po pas e mja njës vetëm se një e të tregoj, kote skreqi, ku jemi, krejt, do me thonë, krejt, janë njësme me kriju një prezentim, ose një detyrë tre janë njësme me bo. E ta shkër, e pëshëf, që që këto bo, vetëm që pëshëf, me njëja ndryshme që këto qionë, që këto rrallë të kuqë, ka zonë si që shor modeli është i blokë, tipet e bloqe në skeqë, a mo që pëshëf, bloqet e urdhërave, bloqet e urdhërave, A përshem janë se të mavit një blu, një kata. Bloqet që i lidhin në ndodhit, në ndodhin njarje, lëveza, ndek e ndek, shumë ra që që si kje përshem. Por me aktivizu programin ku ta kryojme majs mami, që si kje ta aktivizojme, me ekzekutimin e programin, bloqet që kontrolojnë ekzekutimin, që e këtune, kushtet që ja japme, edhe i shqipë në gjimë konkrete detyre të i bo, E kjo tjetëra, bërë që i tërgën të një vlerë, por shemë u ecë dhe tapat e para dhe tapat e madhë, lakonës e gjallës e majtë. A përshë që shonë këtu në si trumullak, nëse si me kënde që shonë. Kështu që përja fjoj detyrës, dhe më detyrën e pare kemi, që detyra parë sa qenë ka, detyra parë qenë ka, dhe me thonë, në që tu kemi ardhë, dhe ta përshkojme detyra, parë që përshë kërësimi i topin nga toka, dhe me thonë dhe tërë. Ta shikoni. Tash për duhet na me marën, maqarin me heken, me maqarit me vendosën topin e basketbolin. Vetëm që shkojmë i tash këtu të skriptet, që skript, koste, e klikojmë edhe e gjemi të sport. Të himi të sporti, për shumë, që ka sport që topi basketbolin. Topi basketbolit, vetëm se e klikojmë që topi kërë topi basketbolit, matësën e hekë, që nëse e klikojmë që këtë topi, të ashtë e hekëmi topin e basketbolit, ama nasë për në lurë, me do topi për në lurë, ne po matësës për në lurë. Vetëm se e klikojmë të matësa, e zë i thonjë, e sajkëll për të e shli. Këto, e të ashtë vetëm edhe se backdropi për në meri, ose prapa vijen me aqitën topit, që me pasë për shtipja na që topi është në fush basketbolit që. Backdrops, e të ne klikoj këto, edhe dalin, në pishif një që dalin që të sportin, fakt, sports, që ka që të që, sports, që, kusha basketbol, që që kjo, basketbol, një, që. O më shorë probleme që, që probleme të ashtë është me pozicionu, dhe më anë, si par koordinatave, herën e kalumë që i mësumë, dhe me thonë, mësimin që, e bonon, për me interfejsin e kësi programin skesh kërë e spikum, e tash për duhet me përcaktu koordinatët që këtë topit që i madhe këtë ndërkosh, që këtë detje më bukutoni. E që ku i kemi nga përshë që koordinatët, për gjatë boshi t'i këtash duhet me ikë pak në të majtë nga duhet me ikë. Do me thonë që x është 67 piksela, ose 67 hapa, në e qesmi për shemull 0. Haj për qesmi 0, se për duhet me ikë të këndekë, ki ka ikë pak si të ka boshti pozitivi boshti të ikë, do me thonë. Se boshti x, boshti që, të përkutuaj në të këni tjartë më mirë, që shikoni që. Topit për momentin ishi që të dikundës, në përshim, që të dikundës, apo duhet me ardhë në dërkoshin, dërkosh. Jemi në pjesën pozitivi të boshti të ikë, në për duhet, a nëse oshe këndekë që masorit të oshe në pjesën negativit boshti të ikë. A na jemi me top që qëtune, po duhet më këthirë që qëtune që më alë pikrish ndër koshën në përkuptoni. A e për gjatë i psilonit duhet, i psilonit duhet pas përkirë më konë 0, se po duhet me, nëse koshë është në 0, e të veç ikonë, dhe në 0, 67, 56.0, për shumë, e klikojme enter, që ku në ka ardhën, jo edhe pak,
ki me ik pak e bëshe, se sot e bash ndër kosh. Ja japi vremë, për shumë, aj për një 5 piksela, po ik me të prapë në të gjatë, se e që shio që mirë, po amër mendje. E që shtune, vetëm se edhe pak ma të poshë shkojmi, që të tune, do më hëngë këtu madha, për shumë, që të dunë madha. E, ja japi minus 42 qenë, ka këtu një qesë, minus 100 qenë. Minus 100, edhe e këshimi ku po të më rinë topi. Që ajte e pak ma lutë. Minus 120 piksela për jashtojmi, minus 120 piksela, e klikojmë tasin enter, që tasin enter e klikojmë, kjo më në tonë e merë komandën, që e ta mund, e shikojmë të. Që si topi përur me darën piktuit, do më thonë topi në e me këci, me rritë konat, edhe tonë e më lishu të poshtë. Të napet e pozitet e tapë, a më pozitet tonë nuk më rinë, konat si në darën pak uqia, pak ma poshtë jetë. Tap të por, tap që shumë me rënë, tap të rënë. Na të është japi të më honë, tri herë se më topi. Të nartë, lisohë të por, të nartë, lisohë të por, të nartë, lisohë të por, tri herë. Ato ne përdetirë se pje, ju e kini edhe 7 herë me ashtu topit. Tu shku, tu zvoglu lartësia ati, të më honë 10 herë duhet me kësi topi, dhe i kërë të ndalë të tonë. Po beso që e kini të qarë, e une të është, të më honë, pëjbojt e tjërën, që topi me kësi tri herë këtune. Parën e dhjetërën, e të 4-5 të poshtë me rrallë, ju vetë e vazhdojni. E, që ku kemi ardhë, me thonë na, e na kemi ardhën në që këtë gjendje, e pak të gjemi, ko kemi topi që, tu topi e pëshëp, tu e kemi backgroundin, backdropin e kemi për mas, e tjetëra mos ka lidhje, s'ka lidhje, na e qëtë në madhe e kvatë që shë e morë, me, këtë e kemi pasbord e tjërën, do me thonë me, Scratch D, e kështu që s'ka pas që kësi farë backdropja të e të Scratch D, kurse tash të Scratch 3, bashkë figura e poshtë tash me poshtë. E për me zëtjë dhe tjërë ma letë, qëve që ju ka zërë sa bojë që si unë. Tonë edhe ju, që që këtë njëtën veprim e bonë edhe jutën. E, vetëm se ka, kështu që shu e bojë, edhe zvoglojë, që është të e enzimë, të po kuptoni, që shu të e enzimë të ekranit. Vërë për cilë ju, që shpebojën e detyrën, e të në ju shumë e keni ma letë me zhjëdhën. Që, vetëm se pak e zmaloj këto, që, e zmaloj, e mëjë që këto boqë pëndu. E tashtë këto, në këtë për minimizoj në herë, e të njëtën gjarë këtu për bojë, vërë që kënë tashtë, Si e nëse shqip një qëllim e jemë sa ashtë e këtune, edhe këtu e zvogloj tash. Në gjimësën e ekranit. Që për mujarë ma detë punën. Edhe këto paktit e sune që në regu. E pak më në zvoglu, në zvoglu. E shikojnë tash i, e shikojnë tash. Ma i s'pare për nga duhet, do me thonë njeve që që kjo. When I click, që kërë flamurin, apë kuptoni? E shtje gjemi që kërë flamurin ka. Që kjo që programin s'kresh ku përdu në detirë, ne apo njerës kemi kur zho, apë shifni. Vesh topin e kemi, a mo këto bloqet, do me thonë, grafike, asë jo se kemi këtu. Na jemi që shtjene këtu në detirën hazër, bo me e kemi, por tri herë me kësi topi, apë kuptoni. E që që këto bloqen atas për mundohin me qitën këto e të detetire jonë që përdojme me bua, për kini qartë. Ma i spaj do mojë gjemi blokun when clicked, po thapir, edhe plus lëmuri. Aj kose, ajo se të njarjet, events. Mos këthemi edhe ne këtu me këshirën kose, që events, a për shqipni, ku të klikoj do mojë të kjo rrethi events, që ku akon when clicked, që edhe e vendohë si unë këtë në këtë bloku, si bloku i parë, e. Go to x bazime 0, x bazime 0, ko kemi do me thonë, e na ta që kemi morsës, do me thonë levizje që, se pëshef njërë blu, njërë kaltër, që ko kemi morsës, e. A pëshef një, se do me thonë, sefte të në film, pash mujtë një mujë pozitë, me që ke përshë absensin, ka përshë kërshë, e që ka ma e shqipë, që ke pak se ma erët është, e na që që këto e kemi, përdu që që marë, go to x, barazim, që që go to, përshqipë që kemi,
ek që vlera ku ashtë. E marrë me që këtë apëshefmi, ju së bëni marrë kjo, si të ju afrojnë këtë, kjo me e nëgjitët vetë apëshefmi, si të demonë që kjo e përhemi, që ki bloku, nëgjitët me bloku tjetër, me e nëgjitët, apëshefmi. E shkojmë të në masë andaj, change by addition, change by, do më thonë që që kjo neve në paracet, që koni, në paracet pozicionin e topit basketbolit, minus 5 do me thonë, në fakt, 5 piksela, sa e përket pozicionit horizontal topit, sa e përket në raport me boshtin i koordinatave, do me thonë, Dekartit, a minus 120 është për gjatë boshtit y, do me thonë, ndër boshtin x, do me thonë, është për 120 piksela. Qëtu është. E pse, që që këtë vleja, është me allonë që me allonë topi pikis në kosin, të, ku duhet me hi. E, që që shtone, ta prapë këthemi ku kemë, Në këthemi ku kemë, e shikoni të është, më është pak, të regullë e këmë mos të vrajësini, të jenë të detit e në të detare. E shikoni të është, e të është kemë arë change by addition, change by addition për duhet me gjetën në këtu në ku kemi. Që, change by addition që ku kemi, change, do më dhe me ndryshu pozicionin e topit për gjerë boshit ypsilon. Change ypsilon të mund by ditëshin, ditëshin hapa. Change ypsilon që ko kemi, se na së përna duhet neve topin mi horizontale me shkupu, më vertikale me kësi të nalë që. E tash, në këtu që janë ndrojmë vlerë që. E klikojmë i këtune, kjo desi e përhim të qesmi ditëshin. Pse? Se ditëshin hapa për duhet të ditëshin biksele me shku të nalë, dhe me thonë. Change ypsilon by ditëshin, të dhe kur shkoj e nalë topi, në kosh ko nalë, të afor koshit, në së putë mirë më kite poshë, për ndale për një farsasie, kohës shumë të bogre, për është wait 0.3 sekunde, në mërë. Pa se më kite poshë, më lishu, a e prit 0.3 sekunde, se një sekundë shumë është, po 0.3 sekunde, për është për thjoë, qashtë të e sa, shko në dalë, pak të në lishu o të poshë, që? Në shkojmë të Evans, përshë kjo, një roshë e si kjo, se portokal, taj të control të këshimi, se control, se wait, e përshë kërë, wait 1 second, jo në esë në duhet 1 second, po në duhet 0.3 sekunda që. E klikojmë i këtune, edhe që esmi 0, presje, 3 sekunda, 3 sekunda, e shikojmë tash. E tash ma sina, po në duhet më ardhën neve change by ypsilon by minus 100. Pse minus 100? Se kur shkojnë 100 piksela nalt ose 100 apa nalt, a lishot, e për 100 e poshtë, mu këthi pika i të nisën. E marmi do me thonë, prapë që që këto na, të monshës, e i thojmi, masande i thojmi, change ypsilon by, ta që kemi minus 100. Minus 100. E klikojnë këtë e bolë kjo e përhim, ta ja japë i vlerën minus, që e minus, të minusi në mëndëm të stjerë, 200, edhe të ne e këshimi, haj që të ishë të kemi alë, pa për shifni, e ta që e këshimi ku kemi mëri të këshimi. Haj për zmalojmë i këtë dritarën, e për thojmë i qarë që e flamurin ku kemi apëshif, që e flamurin, go, që e hop, apëshe, kësej në herë, hop, që e një herë. A mund që shenë na kërë të këllëm njëherë, duhet që shenë kërë të hapi kodin në latë e po kërë të vazhdojmi, por zi tje e kësenë, jo 200 piksela, po kësenë ma pak gjithë, për vazhdoj në shkonë të uzvoglu, do më hajtë lartësia, topit, se kërë kësenë hajtë parë në e kësenë lartë, të në shkonë të uzvoglu. A nëse të shojë me pak komplet ekrani kështë, për përshimi që me pak ma detalisht, vetë që të e qesë me që flamuri, që e vazhdojmë të mëdhana me shënimin e kodit tonë. Pra për zboglojmë këto me këshirën që sa po duhet në me bo, që, e. Ta është kemi ardhën të që kjo vendë, që i baj disin. Ta është do më prit, edhe to kur bje e topi, mine nuk thetëm të nëtë, po prit për shemë prap apete 0.3 sekunda, që, control, dhe më thonë tasit për kontrolimin e gjendjes, apo pozicionit në topit, se wait, po thot, wait, një sekundë këmë shumë në janë ndryshojmë, se një sekundë është shumë, kujtojmë i tojnë që haroj topi më këfitë e nalë, po e qesmi do me thonë, prapë të një 0.53 sekundë, 0.3 sekundë,
që u betis, ata se kemi change by 180 shkall, me allon në faqë 180, po 180 piksera kështu thonë, që change by 180, si në pas boshit y, këtë kemi të punu. Si pas boshit y, që, se topi vertikalisht po kësena, jo horizontalisht. E tash jo minus 200, po e kemi, minu, e kemi tash 180, pse 180, se shte topi e smutit me kësit 200 piksela mo, po duhet pak ma pas që dhe ndalë fuqia. E tash e kemi mask sajna, prap hip në atë me një ndarësi caktuar, prap këthejme të në masë andej 0,3 sekonda me alonën, me pritën që mu këthi prap të mbrapa, e tash ja japmi do me thonë 0,53 sekonda, 0,53 sekonda, edhe ja shtojmi prap blokun tjetër, që që këto nga motions, dhe që, change y, se shikoni, vazhemi të zansit po spikshirin këto, apo kuptoni, për përshirin me ndu menë këtë, change x by, change y by, neve y të shpana duhet, jo x-i, sa ta vesh e lupi këtoj, ta bini këtoj, ta petoj në vesh i mi shku të nash i shkon të njathë i shkon anë shmajta, a s'ka lidhje. Edhe të ne ata zdinë sa u bo, andej këndej. Po që të rësie, duhet, dhe më thonë, kjo vargu i vërdhërave, dhe më thonë, shkon si pas renditjes precis të caktuar, su kërë se që këmi thonë njëra algoritmit, o që apikin e qartë, që kjo vëherë në kalume. Renditja precize e të gjitha veprimeve për me kri një detyrë të caktuar. Dhe më thonë që e kemi y-in, change y, baj ta sa duhet, ta është duhet minus 180 piksela. Minus 180 piksela, 180, 180 piksela, e shikojnë ta është prapë për probleme, hajtë ta këshimi sa kemi bo. Ta këshimi sa kemi bo, hajtë e ne per ritmi këtë figurën, a e pikurin të flamurit atë që, një, dhe. A ma pëshef, dhe të nërë ma pak së po më rinë nërë, po pak ma poshë për e të që, parë në përmërinë a vetë, gjithë në ma poshë. E ta shkojmë prapë të utje, shkojmë, ja japëmi kodin, në fakt bloqet të cëti përsekrojnë kodin, që prapë përmërinë me pritën 0,3 sekonda, control, control, wait, ko po thot për vejt 0,3 sekunda që 0,3 sekunda me pikur bjen të tokë që për me kësia 5,8,9 e 0,3 sekunda e masa ndej shkojmi ja japmi për na duhet neve tash që si kjo që si kjo do më thonë komand e tash e ja japmi, a komanda për i përmes bloqeve të grafik. Move, jo, a ose move mirë kjo jo. E pasua se mirë se move kjo të leviz në të gjatë, në të majtë palirë. Neve kjo së në duhet, dhe me thonë. Neve në duhet, dhe me thonë, change by y. Që, jo, by x, që kërën, po by y. Sa? Ta është 180 sështë, po është 160, se pak ma pak, se së mujtët me kësi ma për stretër sa parë në herë ose ditëm. Pra për marë mi edhe këto control, edhe ja japë mi wait 0,3 sekonda, 0,3 sekonda, edhe ta është shikoni 0,3 sekonda, edhe të në masandej e lishojmë të poshtë topin, që, të poshtë e lishojmë, që e koha kemi, change y by minus 160, minus 160, ajtë të këshimi së shkinë go, që pëzmallojmë këto, e qeshin, e klikoj në e të tak go, 1, 2, 3, e qeshtu, 1, 2, 3, e. E ta që të e ju, të shoshtë do me thonë, e me vazhdu ju kodin të poshtë që shtone për mes të bloqeve dhe me thonë grafike me vazhdu kodin të poshtë të ashtë e sapë këtë nevoj dhe të herë të opi miksi.
të shku të zvullu, të shku të zvullu, kështu që më sëndej, mi si të kompletone, e provoni këtu në me kështë flamurit, se me kështë flamurit që të shtune, ose e këtu mëjtëni, se, një, dy, tri, e ku të shifni që është e mirë, do me thonë dhe tira e bome, atëre e arkivoni. Unë e te që tu do me thonë, e piktui e të andej, ju e vazhoni. Edhe ma bëjnë si detirës të pije, do me thonë kështë, detirë numër një. Në fakt, do me thonë që këto e mirëni, edhe në klasrum do një me dorëzu, që këtë detirë, edhe të une në klasrum, me emnin e ju, do me që shemi të gjithë në klasrum, a ti të une e pisë këtë detirën për juve, do me thonë, për si në zanë zveç e veç, e këshiri, a ka bua mirë ajo. A që që kjo, do me thonë, ju, gjurë mi më, që është të do një me bua? Mi si të runi, do me thonë, që që këto, këtone, që që i këtë që meru, që që ke skriptën veç e du një me mësku, do me thonë, që kësaj në i thonë skripta, që me të këtë që e vesh pak e të mojë kritu më të në e. Nda të këshimi ku kemi më rri. Më vesh pak. E. Pse që bëtë? Koleksioni i bloqeve të nevojshëm të lidhër në mes vete që uaj skript. Dhe me thonë një duhet mu e me ma dërgu vetëm se skriptën dhe me thonë duhet me ma dërgu mu e te Google Classroom. Ja. Hajë ta shperujmi këto. Se që që këtë nëjmi që si online të punu, dhe më thonë. E du, a më mësimi online të punu, na duhet me rujtën këto të kompjuteri jonë, ose të telefoni, dhe më thonë, në varësi që me shka jeni në disponim, shka jeni në disponim. E, file që, në file, që e klikoj file, që law from your computer, dhe më thonë, nëse këmë rujtë një dhe tirë ma herë, atë e pisitu i të sjeli. A më nësë kemi ujtë një për një kurzoa që sinë, të e tash, e po thonë, save to your computer. E rujet e kompjuteri juaj, e tarë vetëm se e klikoj këtë une. Ku peruj? Peruj të dokument që, të dokument që të të në përme zjetë ma letë. Të dokument e që, a përshif në akum, në për s'pa tjera tjera dhe shka pas ka skalije, unë e kryoj një folder e 3, e që për kryoj një folder e 3 e pëshe. Për kryoj një folder e 3, edhe një folder për ja për jenin skreç dhe tjera. CCATCH detyrat detyrat e të që ki fol deje tonë e mas andrej se së është vështë i ditë, kemi plot detyra me bo vetë që qeli këtu është si une, jo këtu jo të këto qerë fol deja, për këtë në qarë se të këto qerë fol deja ka diska qesër të e qeli une klikoj këtu deja tak tak që skreç detyrat e për që në këmë e ta është, do më që që këtu që që këtë tje, ja pune do më thonë emri që është, emroj që. E, skreç projekt një, do më thonë. Ose këtë e shli, por shemë, detyra një, por shemë, e shli. Detyra një, viz, kërcimit, i topit, 10 herë. Ose e s'ka lirë, vetëm për kërësimi i topit. E, vetë që gojnë të ashtë. E, e thomë save. A për kërë qafë që save. E, që. Ka që që do më akumë ujtune. Ajë të ashtë, për shembo, nëse për duhe me këshirën, une shti, ajë këtë për mshelli kejtë, une për shembo për mshelli kejtë. Që, leave. E shti për këshimi që këtë shaki mirë ujtunë, pekshimi apo mujtëmi me qelëna, e që shpe qelëmi. Ajët pe qelëmi prapë skreqin, që pe qelëmi skreqin, së të skreq që, e ta shikoni, ta s'kemi të më thonë njerë për njerë, se detirë tjerë të kemi mikri, që e detirë së në aprisin, që e detirë së në aprisin, që e detirë së në aprisin, të posta, për që në masori për vizatona, për shef, këta unë e ja boj, të në ju këtë duni me vazhdu me kërëtia në gjira, kjo detira e ditë, mos ndaj detira e tretë, për përshifni që bubatëve, shikon, të të mëllë e pak, që, për përshifni. Kjo bubatë ka, përshifësha ka bo, i ka bo gjurëm kalon të hecën, a ju të në duhet me bo, që që shone, 4 gjurëm me bo, me në gjira në dëshpë, e, kjo është detira juve, no. Mos ndaj që të detira, që përshif, unë e bojt dhe 4 ora, e më sëndej, ju e qerë 4 orë duni mi ashtu. Mira mua, këtë më sëfaj, duni më sëfaj me boju,
po duhet me bo një herë topin e basketbolit të këshimi së do të boni. A do të boni ajo, dhe që do të boni të këshimi. E, të shikojmë. E. Aje, do më thonë tash, që sa të sa kryum, do më thonë këshimi e topin e basketbolit, pe këshimi kohimi. Që kohimi do më thonë create, e kryum create, edhe hapëmi do më thonë create project. E, e shkojmë tash file, që file, edhe tash jo do më thonë news, po kryojmë si për si new, po kryojmë do më load from your computer. Dhe këshimi që këtë detire në sa kryu në pazar, ta këshimi apo në qelet, apo në hapo. Nëse të hapo ti e që si kjo që gjithë sinë, atër më hapo të e muje të kompjuter jemi. E. Hajë ta këshimi, ku jemi të dokument që? Të dokument që jemi, edhe ma së ndëj, jemi të skreç detirat që, skreç detirat. Të qërë mu se këshimi, për s'kanë lije me në edhe, që skreç detirat, që hapëmi, që detira një, kërcimi i topit, që? Se bëtërështë të më honë prapa ekstenzioni për këtë programin, që së është me nëci, aje vetë kompjuteri e qëtë ato, edhe open, aje të rritë qëkë është. Aje të rritë, apo e ekzekutohë, që, tak, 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 në një super është. E a që që shtune, për më lokët që po me media që ju e keni qartë, të se sa duhet me bojë ju dhe me thonë, kështu që une këtë detire e presë për juve, deri kur më ju thonë, një, sot dhe më, hajtë të i kaj mërë kuja, po që më ora 3 mbazite, dhe më ora 3 mbazite, që që shtone, dhe më thonë, topi i basketbol ju dhe i mësi 10 herë, dhe, ju më qoni dhe më thonë skriptën, ose detirën më qoni që se rujtë a pa dhe gune, më qoni të klasërumi, jo në e-mail, me lonë, po në klasërëm, se unë e në klasërëm i këshë i punën të juve. Se i me i loshe, për shembo, si kur se më pas e gjistru, shko ti, shko kur shko, për e gjistru, jep të dhënë të tuaja emri, mbi emri, ande ke ndej, certifikatën e lidhë, është si kur se më gjistru të më një me, si kur më gjistru në shko. O më të shko, kur të gjistrosh, duhesh për me mësur, di shka me hinë klasë, për uptoni. Edhe këtu të një mejde këqera, më të për me, më marvesh, me profesor, me arsimtari, duhesh me hinë klasërëm. Unë e kështë i në klasëm, sa më qënë një, jo një me. Por që atë arsije, diku që ato komendet e të tjera para prake, mi që e kënë një me, unë ato se marë pasi, se në klasërëm, pëse e kënë qërë, e kemi qërë klasërëm, që në mërë me komuniku në mes veti, me kon, atë e bon pjeqen, unë e ta reja përgjegjen, atë e qërë detiren tonë, dhe unë e kontrolaj, o është mirë, nëse së është mirë, e, tonë me kore një që shumë, që shumë, taksimi për që këtë detirë, do me thonë, Nere po nere s'po japë, ne vetë më thaj që e bon korekt mirë dhe tjerë, PSMR, a këto tjerë, do më thonë se e bon ma cash dhe tjerë, nota nere po nere që këtë tjerë s'po japë me të gjithve, a të e tjerë dhe tjerë, kur vinë me rrallë, a të e të në tjerë, duhet me minotua po kuptonë. A, por që këtë dhe tjerë, vetëm sa ta që e bojën mirë, PSMR. E që shtune, tjetë e s'pulit, por këto është më thonë, ta këshimi që sa do të boni, A më për mi po që këtë duhet kësiri edhe qatë video në para prake që jemë qohë ure, pjesën e pasë e video, edhe të ne kësiri shumë dhe kini me pasën për me bërë këtë dhe tjerë. Unë e prapë ju për shëndet juve, e ju dëshërëve për ispaj shëndet, edhe të më shëndet suksesi, vetëm se në informatikë, po nga të gjithë e dëndet, edhe ishtë allaj mirë notët ju, të gjithë sa më të mdhaja që është e mundur. Zotë mirë për shëndetit.